Ilnisa Golli mori gjithë vëmendjen mediatike pas pjesëmarrjes së saj në Big Brother VIP. Ajo po e shfrytëzon këtë vëmendje për të arritur më shumë sfera të jetës. Së fundmi u pa në një tubim pas shpinës së kryetarit të bashkisë në Tiranë, Erjon Veliaj. A do të futet Ilnisa në politikë apo thjesht një rastësi, nusja kosovare i ka të qarta synimet. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.